Franca në anën tjetër e ka bo shumë mirë. Faktikisht edhe unë pajtohem prapë me Redin, nuk e kam prit nga Franca këtë, sepse Franca ka shumë lojtarë që mungonin si Kante, Pogba, Benzema së fundit. Edhe me pëlqej shumë ajo treshja Giroud, Dembele dhe Mbappe, që më ka pëlqyer, që më ka dhënë një përshtypje shumë të mirë ekipor dhe në fakt nuk i mbaroi Francës, është vërtet. Nuk është rasti kjo e trajnerit të Arabisë. Ai fakt ka karrierë, ka lëvizur ka fituar dy herë Kupën e Afrikës me Zambinë dhe me Brekun Filipin. Renard ka qenë trajner i Marokut, është trajner i Arabisë. Lufta që ka bërë për top sot Arabia, domethënë ka dhënë një leksion shumë madhe dhe pjesën e dytë pritej që të bënte Argentina Arabin. Dhe ajo që tha Redi është vërtet, sepse në fund në fillim fare e quan ndeshjen të mbaruar detyrë të përfunduar të Argentinës, por në fund fare ata nuk vodhën gjë, ata merituan fitoren. Po, në fund fare ishte fitore. Ata qëndron kjo. Ata e merituan fitoren. Ka një kuriozitet shumë të madh për Arabin Saudite. Në fakt ne duhet edhe t'i kërkojmë ndjes, un flas personalisht sepse e krahasuam Arabin Saudite me Katarin, pa e parë. Kjo ndoshta edhe nga ndeshja miqësore që bëri me Shqipërinë. Shumë sa kjo që sapo the. Po, duhet Arabia të kërkojmë gjithë skuadrën tjetër. Deri tani tregoj që dhe ka një kuriozitet shumë të madh që të 26 lojtarë luajnë në Arabi Saudite, ndërsa formacioni që ishte sot 9 lojtarë janë të një ekipi, të Al Hilalit. Dhe dy lojtarë të tjerë janë të dy ekipeve të ndryshme. Domethënë që gjithë formacioni një ekipi. Qartë. Domethënë është ndërkohë që kur kam folur, kur kishim cikalleshin para ca që kemi folur dhe tha është kampionat më i fortë se sa Superliga Turke. Jo, mirë, nuk e besuam. Tuaj hapet një tezë madhe. Nuk e besuam atë. Është më i fortë. Jo, ke Arabia Saudite, ta lëm pending, pastaj e diskutojmë. Po hapet një tezë diskutimi që ndoshta bie pak ndesh me tezat e vazhdueshme të Redi Jupit për përpjekjen e sforcuar të FIFA-s për të kolonizuar futbollin nëpër botë. Ke Arabia ndoshta ka rezultat. Por prit. Në fakt, unë duhet të pyesja pak Elgitin që çfarë mungoi kësaj Argentinës që të la ty në zi sot. Jo, në zi. E di si është kjo, si që ke fikën ti aty, tak, tak, tak. Ata që kur u futën lojë, u futën me atë mendimin që do i bëjmë detyrat e shtëpisë mirë. Kupto, dhe ajo ishte pa parashikume. Pastaj pjesa tjetër që hëngri dy gola, nuk, unë besoj që morë një lojë të rënditje, një lojë shoku që s'po dinin të dilnin më. As për para, as... Ata pjesë e parë duhet shkoni me fitore atje, ajo i godini nga gjitha anët. Edhe tre gola që ashtu nuk ma do që kanë ndikuta ata sa të super ekip edhe me zemrë dhe kështu, por gjithsesi unë gjithmonë Argentinën edhe në botrorin e kalum njëta probleme ka pas. Dhe qok, atë realisht e favorizoj barazimi, unë mendoj që Argentina ka përtet se ishte e skuadra Argentina. Edhe botrorin që kalojt njëta një ka bërë, kupto, ka kalu me një gol. Kështu të bëmë zemra, po ti jeshtë i fotbola, Debora? Po, jo, unë besoj që e kanë nënvjersuar pak, janë futur pak ma të sigurin që e kemi në gjep këtë fitore, në? Ose si që të mineshi për atë e kanë shqit neshi. E qiti kotër, e qiti kotër e gjithi. Ta ma më qitarë. Unë besoj që janë futur pak super të sigurt për fitoren dhe kam menduar që ka një fitore të thjeshtë edhe ka në xhep, edhe ndërkohë ka ardhur pak e papritur. Edhe tjetra që dua të theksoj është që ndoshta këto skuadra që kanë super yjet, secili është i fokusuar për të arritur ato rekordet e veta personale dhe harrojnë pak që futbolli është më shumë lojë në skuadër sesa për të dalë individ të caktuar dhe për të arritur ato numrat e tyre që shifër, ato objektivat e tyre individuale. Messi që është lideri i mungonte ajo kavile që pamë dje, duket që po Elgit po ishte me Katarin, e sigurt që do thoshin ne kashit. Ishte fitore merituar e Arabis. Edhe ishte disfata e parë mbas 16 ndeshjeve të Argentinës, domethënë disfata fundit ka qenë me 3 kurrik 2019. Në fakt golin e parë ishte ajo e disfata fundit mbas ndeshjes e Leo Messi në konferencë, tha sot vdiq grupi. Çfarë thotë? Do të thotë vdiq grupi i ekipit. Grupi që ekziston. Grupi, ekipi. Leo Messi. Mbas nesër ta vdiq grupi. Unë luaj në grup që kemi. Në fakt, ata hapin meritën krahu tjetër të Arabisë që thonë ne nuk do merrem me Messin, po do presim gjithë rrugët që të çojmë për ke Messi. Para se të mendoj që Argentina është shumë ekip i madh për të menduar që grupi ka vdekur, është loja e parë, jo, ndeshja e parë. Jo, grupi tha për 90 minuta. Ai grupi lojtar. Ah, për 90 minuta. Unë mendoj që do të kaloj patjetër më. Jo, jo, grupi, uniteti për 90 minuta. Kam pas brenda. Para se të shkojmë ke këshilla që ne e Palesia Bamin, ku ne të shkojmë për të kaluar një moment relaksi, mbajni mend këtë emër. E shkruajta profesor se Salem Al Dawsari. E shqiptoa mirë? E di kush është ky? Shkoj që ka bëu golin. Goli i dytë është gol i radhë, shihni çik. Mirë shqiptoa. Çi çka goli është ky më valla, o zotri? Katër mbrojtës aty si kapin të topin.